Muzeu i Herojt Komtar Gjergj Kastrioti Skanderbeu në Kruj, këtë fundi është vizituar nga një numër i madh turistësh të huaj dhe vendas. Mjaft prej tyre manitën me pamje e rralla, që shpalosen nga lartësitë e kalas historike, ku është zhvilluar një rezistencë e pashoqe në atë periudhë kundër pushtimit otoman. Duke u nisur nga vlerat e saj historike dhe emri legjendar i Gjergj Kastriotit, Kruj tërhiq shumë vizitor nga gjithë rajoni dhe bota. Tak, pierwszy raz. Tak, tak. Wrażenia wspaniałe. I kamperzy pierwszym to miła scena, że ma przyciągający prijazd. This is my first time to visit uh, Albania and visit this castle. Och, ja bardzo widzę przyjazd, ale ci widzowie tylko kuchni. Yeah, I think it's a very nice museum and uh, show the history of the national hero of Albania. Kiedy jedno krój po niej ekskursją në landën e historisë dhe të gjuhës, ku kemi parë um, krujën dhe kalan, ku në kam bërë shumë për shtypje um, dokumentat e vjetra që kanë ngellu nga Skënderbeu. Hera dhe që pasi është për gjithë dhe herë mësaj i dishka të rejë për jetën veprën edhe të bomat të Skënderbeu. Si pas statistikave të nëzira nga dritoria shërbimit turistik në bashkin e krujes, këj qitet vizitoj gjithë vit nga rrët 300-500.000 turist vendës dhe të huaj. Kërë e gjendë 32 km në vendi të kërë qitetit dhe vendit Tirana, qitetit në odhë një lërsi për 560 metrash mbi nivelin detit, i pozicionuar në një shpat mali, prej të cilit vizitorat kanë mundësi shikojnë një pami mjaftë të bukur drejt për në detin e dretik. Garmimit arkeologike dëshmojnë se ka qenë një vendbanimi lirë që në shekun e tret para e rëson. Fshatis gërdesh që dohet 4 km lërkrujës, me ndohet të ke Albanopolis i vjetër.